Atëherë, e nisëm pjesën e dytë me këtë material që ka shpërndar administrata tatimore për mësymjen që ka nisur të bëjnë tatimet në agjensit imobiliare. Arsen, sepse ka lidhje, jo më kote transmitova, sepse e para njëherë që bëjnë shmangje të detyrimeve tatimore. Jo ka lidhje, por shpika e italianëve është evazioni fiskal. Evazioni fiskal. Ne si e kanë brend, italianë është brendit tyre. Admirues, evazioni fiskal e kemi në nivelet frikshme. Po jo vetëm kaq, këto agjensi imobiliare akuzohen se bëjnë pastrim parash, këto akuzohen se blen kullat në Tiranë, blen apartamentet dhe në mënyrë fiktive kanë rritur çmimet. Dhe ndërkohë pastaj i deklarojnë me 1/3 apo nuk e di 1/4 e çmimeve reale. Do shkojmë dhe ka agjensitë imobiliare se për fat janë dhe këtu ke call centeri. Për të mbushur vakumin e evazionit fiskal, rrit barën e taksimit. Tani, drejtoria tatimore, ose hetimi tatimor, i cili për një periudhë caktuar drejtohet nga një ish prokuror i krimeve të rënda, Anton Martini, ka gjetur 10 milion euro evazion fiskal kemishi. Dhe një, po them, punishte, ose një pik. Ka gjetur miliona euro tek aktivitetet e fruta perimeve. Tani jemi radha tek agjensitë imobiliare. Kush deklaron çmime reale? Kush deklaron çmime reference? Pra, mjafton që të bëhet ky kontroll dhe ne jemi në rregull. Nuk na duhet as antimafia, as paku, as edhe lejenet, sepse shumica e qytetarëve e publikut me drejtë thënë, e Gazeteria Shqipëri që donë, mban erë, është jo korrekte. Ure kushton para investigimi. Nuk ka media jo në para t'japi. Prandaj kanë ardhur italianët, e kanë bërë. Dhe, me qënë se kjo kushton para, do të mjaftonte prej prillit 2023 që ky aktivitet është në këtë kull, të dalin tatimet dhe të na tregojnë sa herë është kontrolluar, sa punojnë s'ka siguruar, a i ka paguar apo jo sigurime shoqërore, se mos harrojmë, këtu kemi patur grup kriminal të trafikut të kokainës, dhe për produktet që sillte kokainën në banane. Jo në banane, në veshjen e kafshëve, pra në lëkurat e kafshëve, pagunte doganën. Pra këtu ka hyrë dhe kokaina me doganë. Po e deklaron të, shefa dhe e them këtë sepse pagunin dhe sigurimet të punojnësve. Që ka bërë këtë, ka bje grupin, grupi sillte lëkurat, lëkurat paguanin dogan, dhe brenda lëkurave ishte dhe kokaina. Tani, shumë mirë që kanë shkuar tek agjensitë. Shumë mirë që kanë shkuar, po të shkojnë dhe te kompani të tjera të cilat presin fatura miliona euro brenda pak ditëve dhe duke shitur banane apo produkte të tjera që nuk ka shanse të paguajnë ose të kenë fitime apo lëvizje parash në shumë të tjela. Kemi pasur dikur një polici tatimore, kush e mban mend me ca fugona të jeshil me të verdh. Italianët që Taulandi e njeh shumë mirë, e vetmja pasqyrë ku e shohin veten për gjatë gjithë jetës, është vetëm Guardia di Finanza. As policia, as antimafia, as karabinjeria, është vetëm Guardia di Finanza, e cila tani sot dhe ta mbaron pas 10 vjetëve, dhe pas 10 vjetëve të rikthehet prapë ke pika 0. E qartë, Tauland, po. Pse janë agjensitë imobiliare këtu? Iku nga Alban Tower, apo nga Green Tower, nga kulla ushtarake, si duam ta quajmë, shkojnë në një kull tjetër. Por në këtë kullën tjetër, ambienti në katin e 5 nuk është në pronësi të infinite, që ka administrator Davide Prendi. Është në pronësi të C Properties. Pra kjo agjensia imobiliare ka një ambient në katin e 5, nuk është në pronësi as të kompanisë që e ka ndërtuar, se është shitur ajo. C Properties është pronare. Tani, unë e ti dumë të bëjmë një transakcion, do nga kërkoj njëherë legët i kalojmë tek noteri, do i ngri noteri, sa të nga kaloj pronësia, do i kaloj noteri, do shkojmë ke banka ku i gjete. Po leqë dhe për të bërë një derdhje disa mira euro, të kërkojmë burimin e liqëm. Jo, ligjërisht është 100.000 lek të reja, ose 1 milion lek të vjetra, banka thot, urno formularin, edhe deklaron nga i këtë të ardhë. Jo, 5.000 euro është. Ku në bankë?
Ik provo ta këtosh 1 milion lek. Vjetra? Po. Ja. Ku? Po jo për tani se Si jemi jo? aty, po të lutem. Ndoshta në exchange, po në bank është Nëse plotëso gjithsesi formulare. dua t'i kthejmë çështjes së call Tani center. kanë ndryshu vetëm Ditën e diel do të jepet seria e dytë vazhdimi i investigimit të lejenit. Çfarë pritet të ketë investigimi i dytë? Do të shohim tani të materializuar aksionin që sapo të materializuar dhe të përpara teleshikuesve. Përfshi dhe pjesën kur gjithë jemi të shokuar nga ajo çfarë ndodhi. Pra, atë me duar lartë, që pan njëri tjetrin dhe kush prej nesh e dekonspiroj. Për te çfarë di unë, me qënë se ke qënë aty i pranishëm, mund të jemi korrekt për ta tregu? A ka qënë apo jo kështu? Shiko, ajo që ndjesia që provon njeriu në atë moment, unë e kisha për herë të parë. Do me thonë e ke filmu 24 orë për para, pak orë më mbrapa e gjemë bosh. Do thënë, të ndjenë fajlet e vetja pak. Ky po mendon për mu, unë po mendoj për këtë. E kupton, është një ndjesi që... Dhe mundohesh pastaj diskutosh pak të si na ndodhi, ç'a ndodhi, kush ishte, si ishte, pse ishte, fillum të kalojmë si gjithë personat që kemi taku. E kupton? Edhe gjithë njerëzit që kanë pas dini për informacion. Po, në Dhe realitet ka ndërkohë, qenë një kur grush bëhe njerëzish. gjitha kjo, në kullën tjetër kishe nisë montimi. Montimi. Shumë interesante, se duke e ditë që ka pasur